ishte edhe parashikimi i yjeve për të 12 shenja, shpresoj që nëpërmjet këtyre që ishin parashikuar, ju të merrni energjinë për të vijuar pjesën tjetër të ditës. Tani do të ndalemi në një parashikim shumë të rëndësishëm për qytetarët shqiptar. Ndaj i themi mirëmëngjes Rezit Gjakollarit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Matilde, mirëmëngjes Flori dhe mirëmëngjes për gjithë shikuesit dhe dëgjuesit e Radio Tiranës për të informuar në këtë fundjavë, sot për të fundjava, si do të vijojnë temperaturat, pritet të rikthehet i nxehti, por të ndjekim edhe detajet, duke u shoqëruar me grafikat, tashmë është rikthyer anticikloni afrikan, ishte pozicionuar në gadishullin iberik dhe në Francë, por do të afrohet dhe drejt gjerësive tona gjeografike dhe sigurisht do të sjellë me vete edhe valën e të nxehtit në këtë meskoriku, ku temperaturat në fundjavë, por edhe në fillimin e javës, do të vijojnë me rritje. Por edhe sot mëngjesi ka qenë më i freskët në të gjithë vendin, kryesisht në zonat malore, pasi mbeten rrymat ajrore më të freskëta kontinentale, të cilat do të na favorizojnë sot. Mot me diell dhe vranësirat në orët e mesditës. Pra mbetet një mot i stabilizuar. Siç e theksova, temperaturat e mëngjesit mbeten të ulta në qytetet malore 13 gradë deri në 18 gradë në Bregdet, por gjatë ditës sot do të afrohet në pjesën në veri perëndimore në zonën Shkodrës, por edhe në zonën e Bregdetit dhe në zonën qendrore disa masa ajri më të ngrohta, të cilat do të bëjnë të mundur të arrijë 31 gradë, rikthehet pra deri në 30-31 gradë në veri, maksimumi 35 gradë do të jetë në zonën qendrore, pra do të jetë një mesditë nxehtë. Ndërsa Kosova vjen të ketë një mot më të freskët, mëngjesi ka nisur e qëndrueshëm me kthjellime gjatë ditës, do të mbetet i tillë dhe vranësira do të shtohen gradualisht. Edhe në Kosovë do të kemi rritje të temperaturave gjatë mesditës, parashikohen 14 gradë në mëngjes, ndërsa gjatë ditës sot termometri maksimal në Kosovë do të arrijë 31-32 gradë. Ndërsa dita e shtunë, por edhe dita e diel kryesisht do të kemi avancimin e masave ajrore shumë të nxehta nga pjesa e Afrikës, të cilat do të përfshijnë rajonet tona, do të kemi një mot me diel në të gjithë vendin, por në mesditë vranësira do të shfaqen në relievet malor. Temperaturat do të jenë me rritje të teshme, pasi edhe forma qarkullimit të erës do t'jetë nga kuadrati perëndimit dhe parashikohet ditën e shtunë dhe ditën e diel kryesisht termometri maksimal do të arrijë 33-34 gradë në veri, ndërsa në zonën qendrore do të arrijë 38 gradë. Pra dita e diel do të jetë një ditë e nxehtë për të gjithë ata që do të preferojnë këtë fundjavë ta kalojnë në Bregdet, do të jenë kushte të favorshme dhe era do të jetë e lehtë sepse ka pasur gjatë erë gjatë ditëve që lan pas dhe ka shkaktuar problematika edhe pse ka patur diell në brigjet e detit jonë dhe Adriatikut. Shumë faleminderit Rezit, urojmë një fundjavë të mbarë ty dhe gjithë ata që kanë bërë plane pikërisht për të shkuar në plazhe. Ndërkohë dashumit do të shkëputemi së bashku për të ndjekur një blok të gjatë informativ për sa i përket lajmeve që vijnë nga vendet e nga bota.